Faleminderit zoti Beleri. Kemi në një diskutim tjetër në lidhje me këtë çështje para se ta përfundojmë hetimin administrativ në një dokumentacion që ndonjë të administrohet pro ose tjetër? Nuk kemi me sa duket. Mirë. Atëre, faleminderit të gjithëve për kontributin, nëse nuk keni një fjalë të fundit për të thënë, për të vazhduar pasaj më tej. Fjalë e fundit, akti si që e asilë administrata, relacion një shpjeguar dhe i qartë dhe nga ligjore dhe nga procedurale, se kemi një relacion që po shqyrtëm mbledhje, dhe vendimarrja juaj të jetë konform aktit dhe procedurës që stafi KGZ-s ka asilë për shqyrtim sot. Po, e ndërruar avokate? Si subjekt interesuar, preferoj të flasë fundit, si që të deklarova, edhe relacioni dhe vendimi kanë filluar një procedurë të pavlefshme për arsye se nuk është në kompetencën e KGZ-s. Gjithashtu ka konfuzion ndërmjet dispozitave ligjore të zbatuara si në relacion ashtu dhe në projekt vendim. Është interpretuar gabim ligji 138 i vitit 2015, po ashtu dhe kodi zgjedhor për sa i përket kompetencave të KGZ-s, mënyrës së funksionimit të KGZ-s në këto raste dhe vendimarrjes se mund të marrë KGZ-ja në këto raste. Kështu që i qëndroi kërkesa për pushimin e procedurës, sepse është në tejkalim të kompetencave që ligji parashikon KGZ-s. Dhe siç e dhe thash më përpara, nuk e kuptoj këtë urgjencë kaq të madhe, nuk kemi periudhë zgjedhore. Mund të kishim lënë KGZ-s një kohë të ta shqyrtonte, shqyrtonte pretendimet me qetësi dhe ne të përgatiteshim me qetësi. Nuk e kuptova këtë nxitim kaq të madh kur kemi periudhë zgjedhore, kodi zgjedhor ka parashikuar afate të shkurtra vetëm në periudhë zgjedhore. Jashtë periudhës zgjedhore nuk ka, në dijenin time nuk kemi periudhë zgjedhore. Kështu që do t'i kërkoja KGZ-s të marrë kohën e mjaftueshme për të shprehur në lidhje me sa u relatua në seancë. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Besoj nuk kemi gjë tjetër në lidhje me këtë çështje nga palët pjesëmarrëse. Në lidhje me këtë çështje dhe në tërsi me këtë shqyrtim administrativ, të duhet të thoja që në krye të herës që ky proces administrativ dhe vendimarrja që do ta pasoj nuk kanë asnjë nxitje tjetër jashtë asaj që KGZ-n e nxit ligji për dekriminalizimin, kodi zgjedhor, kushtetuta dhe në përgjithësi legjislacioni shqiptar. Natyrisht se cila prej palëve pjesëmarrëse në këtë shqyrtim administrativ, po dhe të tjerë jashtë kësaj, mund të kenë gjykimet dhe vlerësimet e tyre mbi këtë sa më thash, por është fakt i pakundërshtueshëm sepse nuk ka asnjë provë për të provuar të kundërtën që në këtë proces KGZ nuk është futur as për të shërbuar dikujt dhe as për të prishur dhe dëmtuar interesat e dikujt, edhe pse vendimarrja natyrisht që shkon në interes të dikujt dhe kundra interesave të dikujt tjetër, por ashtu si kurse çdo vendimarrje më së shumti e organeve gjyqësore, edhe pse KGZ nuk është gjykatë, është e tillë që jo të gjitha palët i kënaqë ose kënaqë interesat e tyre. Ndjej nevojën për ta bërë këtë sqarim, jo për shkak të ndonjë kompleksiteti, por edhe kur dihen gjërat, është mirë të thuhen, sepse konsolidon opinionin atyre që e kanë këtë opinion, por ndoshta i bën të cedojë në opinionin e kundërt të tjerët. Edhe natyrisht nuk kemi pse ta fshehim gjithë ngarkesën që përmban kjo çështje dhe ne këtu jetojmë të gjithë dhe padyshim që duke qenë një çështje që ka të rëndësinë që kanë, që ka pa e përkufizuar konkretisht këtë rëndësi, në fund ngelet ajo që sa
në përputhje me ligjin është kjo vendimarrje. Unë mendoj që dhe për të vazhduar konkretisht me arsyetimin ligjor të këtij procesi administrativ dhe me vlerësimin ligjor të çfarë përmban në tërsinë e vet ky proces, dhe doja të thoja që KQZ është plotësisht kompetente për ta zhvilluar këtë proces administrativ. E thashë edhe në krye të herës që dëshira në thonjza për të marrë nuk buron nga asgjë tjetër, vetëm se imponohet nga ligji. Dhe do të thoja paraprakisht në referim të asaj që thatë ju e nderuar zonja avokate, që në këtë proces administrativ, të pak nga pikpamja formale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka respektuar të njëjtat procedura, të njëjtat afate dhe ka zhvilluar të njëjtin proces sikurse në qindra raste të tjera. Do të thotë që kjo çështje nuk është shqyrtuar duke patur një nxitim nga ne Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, janë afate të cilat i ka parashikuar Kodi Zgjedhor dhe pak a shumë brenda këtyre afateve plus minus një ditë ose dy ditë ne kemi shqyrtuar dhe raste të tjera pak a shumë të ngjashme, edhe pse dallon në fakt rasti Belerit shumë nga në thelbin e vet ligjor nga thjesht të gjitha rastet e tjera që ka shqyrtuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në çështje që lidhen me dekriminalizimin, të themi kështu. Pra duke e konsideruar të pranuar të paktën në gjykimin dhe në arsyetimin tim gjithë të drejtën e KQZ-s për të marrë me këtë çështje, le të vim tek thelbi i saj, tek bazueshmëria e pretendimit për pavleshmëri të mandatit të kryetarit të bashkisë Himar, zotit Beleri. Ligji për dekriminalizimin ka si qëllim të vetin që të ndaloj dhe të largoj, është që mënenin një të këti ligji, të gjithë ata funksionar publik, pra të mos kandidojnë, po dhe ata të cilët e kanë marrë këtë funksionin publik, në kushtet kur kanë kryer vepra penale caktuar apo masa dënimit të caktuar. Natyrisht që për rastin kur kandidon, kjo është e qartë për të gjithë që kompetenca e KQZ-s dhe ushtrimi kësaj kompetence është e qartë për të gjithë. Diskutimi ngelet nëse një person i cili e ka marrë këtë funksion publik gjatë ushtrimit të detyrës kryer një vepër penale dhe merr një mas dënimi, a është ky ligj i cili vepron ndaj këtij personi, po apo jo? Ky është diskutimi pak a shumë që bëtë ju, ose pyetja që ju sollë, po ju kishit bindje që në këtë rast nuk mundet që KQZ në bazë ligjit për dekriminalizimin, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në bazë të këtij ligji mund të disponoj mbi mandatin e disa funksionarëve publik që ka përcaktuar ligji përkatës. Nuk është çështja e KQZ-s se çfarë mund të bëjnë institucionet e tjera, qeveria, kryeministri, është në vlerësimin e tyre për të marrë nisma vendimarrëse të caktuara për këtë rast apo raste të tilla të ngjashme. Dhe vendimarrja dhe iniciativa e KQZ-s nuk është as pak e kondicionuar nga atë se çfarë bëjnë institucionet e tjera. Vendimarrja e KQZ-s dhe procesi që mund të nisi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përcaktohet
nga kodi zgjedhor ose në rastin konkret nga ligji për dekriminalizimin. Situata është e tillë, ne kemi një kryetar bashkie të zgjedhur, i cili nuk është në detyrë për ato arsye që tashmë janë bërë publike, pra nuk ka mundur që të ushtroj funksionin e kryetarit bashkisë, edhe pse me vendim të komisionit qendror të zgjedhjeve është shpallur fitues, është vlerësuar ky mandat edhe nga gjykata përkatëse, por nuk është në kushtet e ushtrimit detyrës. Po për komisionin qendror të zgjedhjeve kjo nuk ka fare rëndësi në kuptim të ligjit, të themi, mund të ishte edhe në kushtet kur ishte duke ushtruar këtë detyrën, dhe po e marrim rastin kur sikur ai do të ishte në detyrën e kryetarit të bashkisë, dhe ngelet diskutimi në kushtet kur verifikohet që personi zgjedhur kryetar bashkie ka kryer një vepër penale për të cilat ligji ty të ndalon të kandidosh. A e ka kompetencën komisioni qendror i zgjedh në bazë të ligjit për dekriminalizimin për ta zhvendësuar këtë mandat? Unë jam i bindur se po, e ka këtë të drejtë, dhe ky ligj ose këti ligji i nështrojnë më shumë akoma ata të cilët e kanë marrë këtë detyrë. Ty ligjit të ndalon të mos kandidosh në disa kushte, aq më shumë akoma nuk mund të lejohet ta ushtrosh këtë detyrë kur verifikohen kushtet e ndalimit. Në paka shumë kjo është si një klub të ketë disa regula, si pas të e regula ty nuk të lejohet të ish në këtë klub nëse je shërgji të themi, po nuk ka lidhe krasimi me Zotin Beleri në këtë ras, po thjesht për qartësi, për të kuptuar nështë më shumë edhe opinioni publik, dhe ti do të ish në atë klub, e ke gjithë backgroundin tënë të pastër, sepse nuk e patur asnjë episod të tillë, hynë, për momentin që kryon sherë aty, do të themi që shiro, me qënë se ti u kualifikove për tyrë, nuk mund të dalësh të shi, nuk besoj se ka kuptim që të pranojmë që po, kjo përjashtimisht në rastin e ligjit për dekriminalizimin, mund të lejohet. Ndaj, sepse për ndryshe, ligjit për dekriminalizimin nuk do kishte pikën e kuptimin në gjykimin dhe në vlerësimin tim, nëse ne ndalojmë dikë të kandidoj, kur janë disa kushte të cilat ligji i konsideron si ndaluese, dhe i themi personit ti vazhdo që ndronë në detyrë, edhe pse ke kryer një për atyre vepra penale për të cilat ligji ty të ndalon të kandidosh. Do duhet ta pranoj që ndoshta kaq qartë dhe kaq literale në ligj kjo nuk është e shkruar, por në kuptim dhe interpretim tërësor të përmbajtjes dhe qëllimit të atij ligjit, unë mendoj që kjo është shumë e qartë. Dhe pse jo vetëm për rastin e Zotit Beleri, po për këtë rast tjetër të ngjashëm, kam gjithë keqardhjen që për shkak të ligjit të dekriminalizimit të humbasin mandatin apo funksionet publike ata të cilët janë zgjedhur apo i kanë marrë këto funksione, po në fundit ky është ligji. Nuk jam në pozitën për të komentuar se si kemi ardhur në këtë situatë, por situata kjo është ku personi në fjalë i zgjedhur tashmë ka një vendim penal të formës prerë për një vepër penale për të cilën ligji të ndalon edhe të kandidosh, dhe aq më shumë akoma të ndalon për të mbajtur atë funksion publik, sepse përndryshe do duhet të pranonim dhe ndjesë që po i referojmë Zotit Beleri, se nuk është ka të bëj konkretisht ajo që duhet arsyetoj me të, pa i themi dikujt që
Okej, ti e ke kryer këtë veprën penale, vazhdon që ndron në detyrë, sepse nuk e kishe kryer atëherë, ke kryer mbasi ke marr ose është verifikuar pasi ke marr detyrën, por nëse do të konkurosh, në zgjedhjet e ardhshme ty të ndalohet të lejohet të qëndrosh në detyrë, po të ndalohet të konkurosh. Nuk besoj se ka shumë sens edhe logjik formal. Ndaj me bindje të plot të çdo komenti që gjithse kush është i lirë për t'i bërë, unë mendoj që ne jemi në kushtet e humbjes mandatit kryetarit të bashkisë i marë, Zotit Dionisius Alfred Petro Beleri, dhe shpallim të padlefshëm këtë mandat. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në Komisionin e Ankimeve dhe Sanksioneve brenda 30 ditëve nga dita e shpalljes së këtij vendimi, dhe ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen elektronike të internetit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Faleminderit.